Banka Botërore deklaron se bizneset shqiptare në vitin 2020 postuan një rënje me 52%, ndërsa shumë prej tyre u detyruan të largojnë punonjësit. Sipas raportit më të fundit të këtij institucioni, 71 subjekte punësuan postuan ulje në kërkesa. I kërkon qeverisë Rama të mbështesë financiarisht pavarësisht hapësirave që kanë financat. Një raport i organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim ka shkaktuar për plasjen mes krerëve të vendit, Meta deklaroi se Shqipëria është e para në Europë largimin e më të arsimuarve. Por kryeministri deklaroi se shifrat i përkasin një raport të vjetër duke cilësuar program propagandë politike që ndryshimin e kreut të shtetit. Gruaja e autorit të vrasjes së dy motrave në Tiranë mohon që familja e saj të jetë përfshirë në trafik fëmijësh. Vjollca Tela thotë se pas ngjarjes, familja e saj është kërcënuar dhe kërkon mbrojtjen nga policia, ndërkohë që një javë më pas në banesën e Xhaneta Metanit dhe Kristina Bardit gjenden ende njollat e gishtave të gjakut dhe shenjat e plumbit.